sot me nismën e vullnetarëve dhe të Ministrisë së Mjedisit dhe Turizmit, po kryhet ky aksion në të gjithë Shqipërinë, edhe Durrësi është pjesë e kësaj zone, një nga zonat më të rëndësishme turistike, dhe ne kemi bërë një plan të punës për të pastruar qytetin. Jemi përqendruar në 4 pika kryesore të qytetit. Kjo që ju po shihni sot në këtë vend është poshtë urës Dalanit, një pikë nxehtë ku njerëzit hedhin veturina. Është dinamike punës tonë përditshme që ne pastrojmë, por nga ana tjetër duhet të japim sot një mesazh qytetarëve që të jenë pjesëmarrës aktiv për të mbajtur pastër qytetin dhe për dhënë një kontribut të madh, për sepse ne nuk mund të dalim dot vetëm, duhet shumë financime, duhet shumë fonde, qofse ne nuk do kemi njerëz të edukuar, njerëz të cilët ta mbrojnë mjedisin dhe ta mbajnë pastër siç mbajnë shtëpinë e tyre. Aksioni, pavarësisht se është e kësaj dite, do të vazhdoj edhe në ditët e ardhshme. Do të jemi të përgatitur që sezoni i ardhshëm turistik të jetë dhe ta gjejë Durrësin sa më të pastër, sepse kemi tashmë edhe një sezon të zgjatur që fillon më shpejt se sa në vitet e tjera. Në muaj qershor hotelet kanë prenotuar turistët dhe ne duhet jemi gati që në muaj të shkurt mars, pa në fillim vitit, të kemi gjithë ambientin e pasër për t'i shërbyer sa mirë turistët. Edhe njëherë një mesazh për gjithë qytetarët e Durrësit: dalin në mënyrë vullnetare të pastrojnë qytetin, të pastrojnë ambientin përreth, gjithë bizneset atje ku punojnë të jenë më të përgjeshme për hedhjen e mbeturinave dhe të jenë pjesë aktive dhe të na bashkohen në këtë nismë shumë të rëndësishme, sepse është një nismë jo vetëm për ditën e sotme, por edhe për të ardhmen e fëmijëve tanë dhe gjeneratës së re.